Shefi i krimeve Durimçenko është rikthyer së fundmi në detyrë pas një pezullimi disa mujor. Ky pezullim ishte rezultati i një hetimi disiplinor për një rast të rënd që tronditi opinionin publik, një abuzim seksual ndaj një të miture nga njerëku i saj, për të cilin dyshohet se Çenko kishte dieni, por nuk ndërmori asnjë mas për ta ndaluar. Hetimi ndaj tij u hap nga autoriteti i mbikëqyrjes së policisë dhe shërbeu për të verifikuar nëse shefi i krimeve dhe efektiv të tjerë kishin shkelur rregullat disiplinore dhe ligjet duke mos vepruar në kohën e duhur. Vendimi për pezullimin e Çenkos u mor më 19 shtator, një ditë pasi rasti i abuzimit u bë publik. Ngjarja e rëndë u zbulua më 18 shtator kur në rrjetet sociale filluan të qarkullonin mesazhe shantazhuese që lindnin abuzimin me punonjësin e komisariatit të policisë Përmet, Artur Ago. Sipas hetimeve, Ago dyshohet se kishte abuzuar seksualisht me të miturën për rreth 3 vite. Ky rast tronditi komunitetin duke nxjerrë në pa një nga ngjarjet më të rënda të abuzimit brenda institucioneve të zbatimit të ligjit. Përveç njerëkut polica, autoritetet arrestuan edhe 2 persona të tjerë, Kristian Prifti 46 vjeç dhe shoku i tij Isi Pasho 27 vjeç. Ta dy të fundit dyshohet se shantazhuan Artur Agon, duke i kërkuar 12.000 euro për të mos publikuar në një emision investigativ një video që ata pretendonin se dokumentonte marrëdhënien intime të tij me vajzën e mitur. Ngjarja nxori në pa jo vetëm abuzimin seksual, por edhe përpjekjet për të manipuluar dhe penguar drejtësinë përmes shantazhit dhe kërcënimeve. Si rezultati i hetimeve dhe skandalit, 2 policët e përfshirë janë pezulluar nga detyra, ndërsa vajza e mitur ndodhet nën kujdesin e familjes së saj dhe merr asistencë psikologjike të specializuar për të përballuar traumën. Hetimet vijojnë për të përcaktuar plotësisht përgjegjësitë e të gjithë përfshirëve dhe për të zbardhur të gjitha rrethanat e këtij rasti, ndërsa autoritetet përpiqen të rikthejnë besimin e publikut në institucionet e zbatimit të ligjit. Ky rast thekson një problem të gjerë në sistemin e drejtësisë dhe policisë, ku informacione për ngjarje të tilla mund mos trajtohen me seriozitetin e duhur. Rikthimi i Çenkos në detyrë vjen ndërkohë që hetimet vazhdojnë duke lënë hapësirë për diskutime mbi përgjegjësinë e udhëheqësve dhe efektivëve të tjerë që mund të kenë qenë në dieni por nuk kanë ndërhyrë në kohë.